Kaloi shtatzani në Zvicër, por lindi në Tiran. Rudina Magjistari zbulon pas 8 vitesh arsyen. Në rrjetet e saj sociale ka me qindra postime, por kur bëhet fjala për fotografit apo videot personale, Rudina Magjistari e di mjaft mirë që duhen vendosur disa kufizime, pasi nuk mund të ndaj çdo gjë me çdo kënd. Për këtë arsye gjatë saj kohe, ajo i ka shfaqur publikut vetëm copëza nga Mia dhe partneri saj, Xhaviti. Mirë po, për ta flet gjithmonë, madje edhe në ekran. Ditën e djeshme teksa po diskutonte me të ftuarit për vendosjen e emrave të fëmijëve, ajo është rikthyer pas në kohë thuajse 8 vite më parë dhe ka kujtuar një moment shumë të rëndësishëm gjatë shtatzanisë. Rudina tha se pavarësisht se gjatë muajve të fundit ndodhej në Zvicër, ajo erdhi në Tiranë për ta lindur Mian pasi donte që gjithjetën e saj ajo ta kishte Tiranën me vete. Unë për shembull me emrin e vajzës time kam pasur një klik. Ngjiti më njëherë. Mu duk si kur ishte emri saj, ishte emri më i përshtatshëm, për mua mendoj që ishte perfekti. Kjo është personale, por me që porofeni ju, porofej dhe unë. Pjesën e dytë të themit të shtatzanisë nuk e kam kaluar në Shqipëri, por kam qenë në Zvicër me bashkëshortin tim. Isha pak me qetë, programin e kisha mbyllur dhe isha e lirë, kisha mundësin ta lindja dhe aty, se ka plot çifte që preferojnë ta lindin jashtë, ndoshta për hir të nënshtetësisë e tjerë e tjerë. Kam ardhur vetëm këtu sepse doja që ta lindja në Tiranë, doja që gjithjetën e vetë në pasaport ta kishte vendlindjen Tiranë. Jetën këtu do ta ndërtonte, por të ardhmen nuk i dihet ku do të shkonte të studionte. Jeta është një panjohur për të gjithë, por doja që lindjen ta kishte në Tiranë, njësoj si emri. Unë e kisha me vendlindjen. Kam ardhur për ta lindur vetëm që ta kishte gjithë jetën Tiranën me vete, ka rrëfyer Rudina